Pas ditën e sënës është zhvilluar mbledhja e këshillit bashkiak. Nga 51 antarët, të pranishëm ishin 40 prej tyre. Në fillim u propozuar shkarkimi i sekretarit aktual, Armand Tragaj, i cili nuk gjeti miratimin e shumicës. 22 votuan kundër, 16 pro, ndërsa 2 nuk morën pjesë në votim. Sipas këshilltarëve të majt, jo vetëm nuk kishte përfshirë në rendin e ditës, por kjo ishte një kërkesë e pamotivuar. Mbledhja u drejtua nga kryetari i mandatuar së fundmi, Ani Durmishi, me qëllim miratimin e një fondi për të ardhur në ndihmë familjeve të prekura nga tërmeti i 21 shtatorit. E vendosur si pika e dytë rendit të ditës, pas mandatimit të atyre që nuk qenë të pranishëm gjatë konstituimit, mori miratimin e të gjithë këshilltarëve. 10 milion lekë do të shkojnë për banesat e dëmtuara nga tërmeti. Pjesë e fondit të kontingjencës së buxhetit 2019, ai do t'i bashkangjitet vlerës prej 200 mijë dollarësh të miratuar nga Këshilli Bashkiak i Tiranës për Durrësin. Një shumë modeste e ka cilësuar kryetaria e autoritetit vendor, Balbona Sako, e pranishme në këtë mbledhje. Njëherësh, me të gjitha votat pro kaloi edhe pika e tretë e rendit të ditës, fondi për familjet përfituese nga skema ndihmës ekonomike. Njëkohësisht, këshilltarët bashkiak me propozim nga ata vetë vendosën të dhurojnë pagën e muajit shtator për familjet e prekura nga tërmeti. Kjo mbledhje ishte e para për këtë këshill pas konstituimit të tij në muajin gusht të këtij viti.